Ai ko shfrak. Edhe mos bishë se ta punë të vrake. A më shkoni ma, ha? 120 kg e kish pas, ja. Mishi po mirë shumë. Edhe mishi shumë i fort, ha? Hajde për mirë, hajde për mirë. Tosin ku malave nu. Shumë i shko mishi i fort, ha? Ah, pa, pa. Sa mos edhe më konë shumë. Vesh rojë zonë, vesh rojë. Sa mas ti shkon që, Sa mas ti shkon? zonë. Dhe gjila ti shkon shumë më mirë. ku. Shumë interesant. Ah, he bu. Zashtë i zëve. Hajde, Sami. A ko Gjuetia e fshatit Koretim. Hajde për mirë, hajde na kof, na zgas, inshallah që shnu. Hajde inshallah na tjetër e ta Ma krone ma shpejt se orë fori. Hajde për mirë. O, ma frek inshallah të. Ha? Kish pas gjaj mirë, kish pas. Ata që edhe gjipin. Kish pas gjaj mirë, kish pas. Ja s'bën më A mo zagori mirë, bu, pas zagori, s'po kush. Ja, ja. Ti vëllë kun tre copa. Unash. Ka bllokun. Sedar, haj një zënë i dalë e unë ishte. Besnik, a din me mua se peshlinkë. E bëse shuk. Jo, jo. Hesko. Mua ishte peshlinkë. A mo tani vjen e rundi se. Ha do ti. Ai gjuar. Gjuar, gjuar. Mot inshallah një tre. Hajde inshallah në mot. Inshallah në tre. Zgatë zot. Më ka thu aty me tjera, vetë të zona me ka thu çukon, që ka që madh. Këtë i vjen sofa i vjen. Shumë i madh. Sofa i ngoj. Ai shkon pa bosh shkon. Ja pas sa mishi. Ti zgam si shkon. Ti shkon vjam i shkon. Po, a? A sa si po. Na. Që mishi ka thënë? Çfarë sa dash? Ka zë sa dash. Ka zë sa dash. Na e bënëm një gabim, na e bënëm një gabim që se dajtë me tjerë do. Po, po. Po e kemi hongër që na përprosh të gjerë, po. U dash valla. A mund ndalu gjë. Që e qere mishin, ha? Ja, po. Çfarë ti ke? Kejt pej pej, as një kashore vjom. I miri pe. E me shumë ishin e vjen. Në me dega va. Edhe ai vjeshi si mirë, ama me këtë më djova. Mojti, do mojti këtë.